Zoti Thaçi, ju pyes në bazë të rregullës 124-3, nëse kuptoni akt akuzën e ndryshuar. Could we check that, please? E kuptoj, jam plotësisht I pafajshëm. Mr. Veselit. Zoti Veseli, më 10 nëntor 2020 dhe 5 tetor 2022 u vë deklaruat I pafajshëm për të gjitha pikat në akt akuzën konfirmuar. Tani keni mundësinë të konfirmoni të njëjtin vetë deklarim. A konfirmoni vetë deklarimin tuaj fillestar, zoti Veseli? Po, gjithsesi, e shprej pak naqësin time për një vone I stil 2-vjeçare e gjysh. Me gjithat ju falenderoj, tërsisht I pafajshëm. Zoti Selimi, më 19 nëntor 2020 dhe 5 tetor 2022 ju u vë deklaruat I pafajshëm për të gjitha pikat në akt akuzën e konfirmuar. Tani keni mundësinë të vë deklaroni të njëjtin vë deklarim. A konfirmoni vë deklarimin tuaj fillestar si I pafajshëm? Jo, një herë që jam I pafajshëm në të gjitha pikat e akt akuzës. Zoti Krasniqi, ju pyes në bazë të rregullës 124 në paragrafin 3. A e kuptoni akt akuzën e ndryshuar? Unë e kam vështirë që ta kuptoj akuzën dhe mënyrën si se është përpiluar kjo akuzë. Unë nuk kam asnjë lidhje me asnjërin nga pikat që I lexoj prokurorja para pak kohë. I ask you once again, do you understand? Ju pyesim, a e kuptoni akt akuzën? Akuzën e kuptoj kështu si që është, po nuk pajtohem me te, pasi nuk boj asë një përgjësi për cilin flet akt akuzën. Mr. Krasniqi. Zoti Krasniqi, më 9 nëntor 2020 dhe 5 tetor 2022, u vetë deklaruat I pafajshëm për të gjitha pikat në akt akuzën e konfirmuar. Tani keni mundësinë të konfirmoni të njëjtin vetë deklarim. A vetë deklaroni të njëjtin vetë deklarim si I pafajshëm? Përgjithsisht I pafajshëm.